Përshëndetje dashur miq. Sot do të trajtojmë një thënie të një njeriu të madh mbi çfarë ai ka mësuar gjatë gjithë jetës së tij të studimeve. Një studiues i shkëlqyer, i madh si Bediüzzaman Said Nursiu. Ai shprehet se në 40 vjet të jetës time dhe në 30 vjet të jetës time studimore, ka mësuar 4 fjalë dhe 4 fjali. Po të referohemi një thënie të Hazreti Aliut, i cili thotë dituria ishte një pikë dhe u shtua për ignorantët, ne shikojmë se si dietarët e mbledhin edhe një herë diturinë dhe e përqendrojnë në një pikë të vetme ose në disa pika. Kjo është nga aftësia e tyre, kjo është nga mbretësia e tyre dhe kjo është pse i ka bërë ata dietar. Bediüzzamani na tregon fjalët që ai ka mësuar. Cilat janë këto fjalë? Fjalët janë mana i harfi, mana i ismi, niyeti dhe këndvështrimi, thotë. Çfarë janë mana i ismi, mana i harfi që ai përmend? Janë kuptimi foljor, kuptimi emror, është këndvështrimi i njeriu dhe qëllimi i njeriu. Pra këto janë katër fjalë që un ka mësuar. Çfarë kuptimi kanë? Kuptimi foljor do të thotë që ti shikosh gjërat për hesab të dikujt tjetër. Pra ta shikosh lulën dhe të gjesh krijuesin tek ajo. Ta shikosh pemën dhe të shikosh krijuesin tek ajo. Pra të shikosh se si është ndërtuar, se si është rregulluar, se si është dhënë një bukurie e tillë, se si është mbjell me mëshirë, se si Allahu e ka krijuar atë si një shfaqje të diturisë së tij, si një shfaqje të forcës së tij, si një shfaqje të bukurisë së tij, si një shfaqje të mëshirës së tij, apo të shikosh njeriu, apo të shikosh botën, apo të shikosh tokën, apo të shikosh yjet, apo të shikosh gjithsinë. Që të gjithë, duke filluar që nga mikrobota deri te makrobota, pra këndvështrimi ta shikosh për hesab të Zotit. Ana tjetër, mana ismi, pra kuptimi emror, në momentin që shikon për hesab të vet, një diçka, kuptimi i saj është vetëm një gjë. Është shumë i vogël, është shumë i cunguar. Në momentin që neve themi për shembull që sa e bukur është kjo, një diçka dhe thjesht shikojmë ato vlerat e një lule të caktuar, me që morëm shembull në lules, atëherë neve do t'i bëjmë padrejtësi krijuesit të saj. Edhe njeriu kur e shikojmë si një krijesë vetëm për llogaritë vetes ti, me vdekjen e tij do të thotë që mbaroi edhe vlera e tij, por nuk është kështu, sepse kur e shikojmë për hesab të krijuesit, atëherë ai është i përjetshëm sepse është lidhur me dijen edhe me mëshirën dhe ai nuk do ta lërë atë që të humbasi. Çfarë është këndvështrimi? Këndvështrimi edhe niyeti, qëllimi pra, ndryshon trajtin e gjërave. Varet si i shikon atë, me çfarë këndvështrimi i shikon ngjarjet. Çfarë kupton ti nga ngjarjet? Nga fatkeqësit për shembull, ndodh një fatkeqësi dhe ti nuk merr asnjë mësim dhe ndodh një fatkeqësi dhe ti merr shumë mësime nga ajo. Pra çfarë kupton ti? Nëse ti e shikon një smundje, një fatkeqësi që si gjëmën më të madhe edhe i kërkon llogari Zotit, këndvështrimi ty të sjell shqetësime të mëdha dhe të sjell bela të mëdha për këtë botë dhe për botën tjetër. Nga ana tjetër niyeti. Niyeti është ai që e ndryshon trajtin e gjërave, i bën të mirën të keqe dhe të keqen të mirë. Për shembull, ti bëhesh një njeri i mirë ose adhuron Zotin dhe bëhesh ndihmues të gjithë njerëzve të tjerë etj, pra vepron vetëm mirë, por qëllimi nuk është i sinqertë. Pra ti nuk e bën të gjithë këtë për të adhuruar Zotin apo për të ndihmuar njerëzit, por e bën të gjithën që të thonë njerëzit sa njeri i mirë është, për të lavdruar ty, për të fituar diçka për karrierën tënde etj etj. Në momentin që e bën këtu, pra nuk fiton atë që ti pretendon të fitosh. Nga ana tjetër, ka njerëz që shkojnë, përpiqen, ajo që ata bëjnë është shumë e vogël, neve i shikojmë të njëjtin vend, por jo të dy kanë qëllimin e njëjtë. Në këtë formë niyeti ndryshon trajtin e gjërave. Mundet që të dy njerëzit vënë në qabe, por njëri ka niyet tregtie dhe tjetri ka niyet adhurimi, pra nuk mund të jetë përfundimi i njëjtë. Bediüzzamani na tregon edhe për katër fjali që ka mësuar në jetën e tij të studimeve. Fjalia e parë është inni lestu maliki. Unë nuk jam zoti vetes time. Pra unë nuk mund të bëj çfarë dua me veten time. Edhe syri nuk është imi, dhe veshi nuk është imi, dhe duart nuk janë të mia, por janë të Zotit, dhe vetëm kur kryejn ato gjëra që Zoti është i kënaqur, kur ecin drejt kënaqësisë së tij, kur bëjnë ato gjëra që Zoti i ka lejuar, vetëm atëherë kryejn funksionin e tyre siç duhet. Pra arsyeja pse Zoti na ka dhënë këtë ndjenjë për të përvetësuar gjërat, për të njohur gjërat, është thjesht si një njësi matse, ashtu sikurse unë shikoj për shembull diçka, Allahu shikon gjithçka, ashtu sikurse unë zotroj këtë tokë, ashtu edhe Allahu zotron këtë univers. Ashtu sikurse unë njoh këto njohuri e tjera, Allahu njeh gjithçka. Pra vetëm si një njësi matse dhe pastaj edhe këto njohuri ja jep Zotit. I jepet mundësia njeriu që të gjejë Zotin e tij, prandaj edhe i është dhënë ndjenja e përbecimit, ndjenja e unit. Fjalia e dytë që Bediüzzamani na tregon neve është el mautu hakun. Vdekja është e vërtetë. Pra vdekja do të ndodhë. Çdo njeri në momentin që e mendon që do të ikë nga kjo botë, atëherë merr masat për të përgatitur për përtej saj. Në momentin që heq nga mendja atë, edhe e harron dhe njeriu shpeshherë harron vdekjen dhe kur mendon të keqen ia jep tjetrit dhe thotë të tjerët do ndodhi kështu, do ndodhi kështu për ata, nëse nga vetja se mendon asnjëherë dhe sa më shumë që mos ta mendoj atë, aq më tepër njeriu mundet që të hyjë në hutim. Por sa më shumë që ta mendoj atë që do të ikë nga kjo botë, atëherë ai do të punojë për botën tjetër. Fjalia e tretë që Bediüzzamani, Said Nursiu na mëson neve është Rabbi Wahid.
Kjo është themeli I gjithçkaje. Zoti im është një. Vetëm duke njohur një Zot vetëm, vetëm duke ditur që çdo gjë është në dorën e Tij, vetëm duke ditur që ne jemi në përkrajin e Tij, që ai na vëzhgon në çdo hap tonë, në çdo frymëmarrje tonë, vetëm atëherë jeta mund të marrë kuptim. Vetëm atëherë neve mund të jetojmë një jetë me rregulla, me disiplinë, me dinjitet, pa frikë, duke u shkëputur dhe duke soditur gjithçka që Zoti na ka dhënë neve për të soditur dhe duke jetuar me vetdijen që është ai që kontrollon, është ai që gjykon, është ai që shikon. Atëherë ky është një burim I pashoq I besimit, I forcës, I mbështetjes, I jetës. Fjalia e fundit faktikisht është vetëm një fjalë, po një fjalë që ka domethënie shumë të madhe, është uni, uni I njerëzit. Pse Zoti I ka dhënë unin njerëzit? I ka dhënë unin për të njohur atë, për të gjetur Zotin. Vetëm me anë të unit që është një çelës që gjen thesaret e krijuesit, por që është një çelës që në vetvete është një thesar që duhet zbulohet. Dhe ai që njeh veten, ai njeh Zotin. Kështu kanë thënë dietarët islam, men arafe nefse, fakat arafe rabbe. Ai që njeh veten e vet, ai njeh edhe Zotin e vet. Në momentin që njeriu di kuptimin, pse ka ardhur, di kuptimin e tij në këtë jetë, nga ka ardhur, pse ka ardhur, ku do të shkojë, vetëm atëherë ai zbulon edhe thesaret e vërteta, kuptimin e vërtetë të jetës, vetëm duke njohur Zotin e tij, vetëm atëherë përmbush misionin e këtij uni. Pra ky unë që I është dhënë njeriu si një simace për të njohur Zotin, që në vetvete nuk ka asnjë forcë, nuk ka asnjë aftësi, nuk ka asnjë mundësi që të bëjë, vetëm se duke I dhënë Zotit dhe duke I atribuar Zotit, vetëm atëherë ai mund të gjejë një forcë të tillë, të jashtëzakonshme dhe nuk mund të dalë përpara atij asgjë në univers. Pra mund të sfidojë gjithçka vetëm në sajt të këtij besimi, vetëm në sajt të mbështetjes tek Zoti, por kur uni jeton vetëm për llogarinë e vet, dhe haron qëllimin, ose nuk e di atë, atëherë të gjithë mendimet vërtiten rreth këtij uni dhe njeriu humbet qëllimin, humbet kuptimin e jetës dhe ka për të parë në jetën e tij vetëm se vështirësi, vetëm se vuajtje dhe në jetën tjetër ka për të përballur me gjykimin e Zotit. I lutem Zotit që të na japë mundësinë që të kuptojmë të vërtetën e këtyre gjërave dhe të jetojmë sikurse ai është I kënaqur.